raportit vjetor të agjensisë kundër korrupsionit. Gjatë raportimit para Komisionit Parlamentar të Legjislacionit dhe mbikëqyrjes së agjensisë kundër korrupsionit, drejtori i agjensisë kundër korrupsionit Shaib Havolli tha se vitin e kaluar vetëm 77 persona zyrtar nuk e kanë deklaruar pasurinë e tyre. Kam pas për obligim të raportojnë 4737 zyrtar, 4660 kanë deklaru, ose 98%, 77 zyrtar të lartë nuk e kanë deklaruar pasurinë brenda afatit ligjor, 26 për tyre kanë deklaruar pas afatit, 25 nuk kanë deklaruar pasurinë fare, 6 kanë deklaruar pasurinë me arsye. Pas raportimit të drejtorit të agjencisë kundër korrupsion, kryetarja e Komisionit Parlamentar Albulena Haxhiu tha se janë të shqetësuar me ligjin për parandalimin e konfliktit të interesit, si pasaj ligje që një vit ka hyrë në fuqi, por nuk po zbatohet. Si e shihni rrugdaljen nga kjo situatë, ku ka institucione, madje ta zëm komuna e Prishtinës, është komuna, është kryeqytet i Kosovës dhe nuk ka informacione sa i përket këtij ligjin fuqi. Edhe më herët kompetencuo që autoritetet përgjese nuk kanë qenë të përgatitura kur ka ikur ligji në fuqi. Fakt disa institucione përposa të zbatimit të ligjeve të tjera nuk kanë pasur edhe ide çfarë ndodh me këtë. Gjatë shqyrtimit të raportit vjetor të Agjencisë kundër korrupsion u debatua edhe për emrin e kësaj agjencie. Për këtë deputeti LDK-s Arben Gashi e pyeti drejtorin Havolli. Agjencia s'është e jamja, asë këtyre punësuve. Jo, a me ndojmë me ndryshu emnin, edhe në pajtona. Emnin do t'i ndryshuat agjensis, do të merët agjensia për parandalimin e korupcionin, do t'a ketë primat parandalimin. E kom pas një përshtypje në vazhdimësi që sa vjetë që jam deputet, që është ngatru koncepti. Edhe po vjen mirë që pas ka një ide që me usharu qysh në emën dhe masën edhe në kompetenca, pjesa e parandalimit dhe pjesa e kontrolit të pasurisë zyrtarë dhe të lartë. Në fund të mbledhjes, Komisioni Parlamentar i Legjislacionit mori vendim për krijimin e një grupi punues që do të merret me ankesat e deputetëve për sjelljen e kryesuesve të seancave të Kuvendit të Kosovës. Kjo u iniciua nga deputeti Nismës Socialdemokrate Bilal Sherifi, i cili u ankua për sjelljen e kryesuesit të Kuvendit Xhavit Haliti në seancën e djeshme.